Kur ishte nëndë vjetë, shiste qumë për të ndimuar familjen. Sot ajo është me famë botrore, njihuni me historinë në rallë të sopranos shqiptare. Elbenita Kajtazi, një nga sopranot më të mira shqiptare, ka rëfyrë historinë e saj prekse të jetës. Për mes një postimi në Facebook, Sopranoja ka rëfyër se kur ishte vetëm nëndë vjeqë, shiste që për të fituar para që të ndimon të familjen nga ana ekonomike. Elbenita publikoj një foto gjatë momentit që shiste që dhe kujtoj këshilën që i dha Sopranoja famshme Ermonella Jaho. Azja nuk është e pa mundur në këtë botë dhe ju mund të arini gjdo ëndër që keni. Ja dhe postimi ploti Elbenitës. Kjo jam unë, me një shishe qumështi shumë të shishëm në duar 5 muaj pas luftës në Mitrovic, Kosovë në 26 djeti 1999 në orën 8 apo 9 të mëngjesit. Do t'ju tregoj të, të gjithë një histori të vogël. Para luftës ne kishim dy lopë të bukura dhe shistim qumësht në lagje sepse dy lopë të mija të bukura kishtin qumështin më të mirë që egziston. Dhe unë si fëmi, u ashtë qumështin fëqinjve tanë. Gjetë luftës ne ishim refugjat në Shqipëri dhe naturisht duhet e linim gjithë që kishin pas, edhe dy lopë të mija të bukura që a shumë i doja. I pash për herë të fundit kur larguam nga shtëpia dhe mendova se nuk do t'i i shohë më kur, por unë dhe jushja i me i kërkuam, Kur u kthyem nga Shqipëria dhe kur lufta kishte mbaruar, dhe sot që i tregoj këtë histori, nuk mund ta besoj si i gjetëm. Unë isha fëmijë i lumtur në tokë kur i gjetëm, kërceva nga gëzimi. Pas luftës, puna ime e vjetur u kthye. Un vazhdoja të jem vajza që shpërndan qumështin dhe e doja punën time. Kur një shok më dërgoi këtë fotografim mbrëm, un qava shumë. U emocionova shumë dhe kujtova sa kohën dhe ditën dhe gjithçka ndodhi atë ditë. Ishte një pamje shumë e bukur për ta parë për të më bërë gjithmonë të kuptoj se nga vi dhe të jem krenare për faktin se në të kaluarën isha një vajz me shumë ëndra të më dha dhe gjithashtu. Kisha një pun për të shpërndar qumësht dhe fituar para për të ndimuar familjen time me atë pun, si një fëmin në ndjeqë. Kush me ndonëte se do të bëshak këngëtare operas, atëherë nuk isha ide se qëfar ishte opera, më besoni. Ermonila Jaho më tha një ditë se asgjë nuk është e pa mundur në këtë botë dhe ju mund të arini gjdo ëndër që keni, unë e nde besoj në ato që ajo më tha.